momentin për të marrë impresionet e ti. Lorik, çka po hani kështu që s'po opni që 12 loja, 15? Gjithë shka. Apo kini pare? Mirë, së është kesë, dhe me pare. Inshallah bëhet mirë. Si pas konkret, ha? Inshallah bëhet mirë. Me këto rezultate menoj që bëhet mirë. Bravo jesë qofë që i parezistoni, edhe bravo jesë qofë që jeni këm gullës, edhe që i për respektoni fanelen, edhe që i për mani atmosferën në situatë që nuk është bashkë mirë këjtë gjithë e dim, po që nuk po jim detale. Veç deshta, mi ju bo kompliment gjithë futbolistëve Prishtinës e sidomos ty që je kapiten. Falënderit, shumë normal. Dihet që Prishtina ka lojtar me karakter aty, edhe kur vjen puna te fanela, te këto, sidomos te ndeshjet, atëherë gjitha ato, domethënë problemet, më me thonë ato i lajmonash edhe fokusuar me domethënë 100% tek ndeshjet. Por që normalisht edhe grupi që është jashtëzakonshëm, domethënë kjo po shita në çdo ndeshje që po e bëjmë. Kështu që vlen Mucek edhe është për t'u lavdur se si dhe lojtarët të që është Prishtinë. Lorek, duke qenë se para fillimit t'i sezoni keni qenë 9 pikë prapa dritës, e keni lujt me këtë skuadër që 3 herë dhe në të 3 ndeshet e keni imposhtur dritën, keni fitu Superkupën, keni eliminu dritën nga gara kupës edhe tash ju keni afru pikrish dritës në 3 pikë, 4 pikë Balkanit. Qfar ka ndodhë të Prishtina? A, na hupi Leriko. Lerik? Po. Sigurisht, nëse më kishe pyjt para fillimit e disjunit edhe nështë, ndështë kishim me qenë të knasht edhe 6 pikë mrapa, por që kështu ecën dhe më dhënë gjonat edhe kjo është situata që u kriju edhe normalisht që na shvizu mas mirë edhe jem të knasht. Pesuim në vazhdojmë kështu edhe në ndeshet në vazhdojmë edhe ta thejmë, dhe me thënë, atë nën pikësin që u kanë, dhe sigurisht prioriteti unë është me dalë vend parë, edhe me vazhdu atë e dhere në fënë. Lorek, duke di qëfar orari kini në gjirët, në vazhdim juve ju favorizan orari edhe mundi me rikuperu pikë dhere në fënë këti tur i garash. Po sa ishte vështirë që edhe si ishte pregadit ndesha që nda një kundështori si drita, duke di që kina rrita në poshtë edhe në Superkup edhe në Kup, por ju e dini shumë mirë që kampionati është diçka tjetër. Qka u konë diçka ma motivu se që kini vazhdu formën impresuze nda i dritës, mi me thonë? Po, me thonë drejten, e kemi thonë dhe parandeshëv dhe me thonë që isha dhe një ditë në emision edhe e ceka që e kemi marë dhe me thonë se cilë ndeshe e kemi marë dhe me thonë jemi koncentru vetëm në ndeshe dhe se mi marë me ndeshe të kupës apo ato të superkupës. Dhe me thonë cilë ndeshe ka qenë e radhës të ka jemi fokusu 100% edhe se cilitore ka jepë maksimumin e vetë dhe kjo besej që në ka shpërbli dhe me thonë qdo ndeshe. Okej, Lorik, të falenderojmë shumë për këtë linjë të drejtë për drejtë, pra ishin këto detajt nga kapiteni i Prishtinës, dhe risa tani regjia këshim kalu, tek kapiteni i dritës Ardian Limani për të marrë dhe reagimin e ti, sidomos rreth këti golli regjia, kemi gati Ardin? Okej, për 20 sekunda, Ismet, kjo pytja, që ka pohani, ke pas edhe një reagim në Facebook,